Fitoni, i ka bashkuar në një material të shpërndarë në formë të një projekt ligji që e quani shëndetje seksuale dhe riprodhues. Të them të drejtën, dhe unë jam çuditur nga një bashkim i tillë në atë titull, gjë që nuk më jep ndonjë shpjegim shkencor, por që më bën të gjej disa lidhje të tjera, të cilat do t'i paraqis në vim. Megjithatë, ju e keni bërë këtë dhe unë po vazhdoj debatin në fillin e dokumentit tuaj. Zonja ministre, ju nuk mbuloni vetëm Ministrinë e Shenjtësisë në dikasterin tuaj, por dhe elementet social. Dhe besoj se jeni koshente që në politika sociale nuk përfshihet vetëm përkraja sociale për qytetarët në nevojë, disa tabela për papunësinë e tjera të rëndësishme këto. Çështjet sociale janë mbi të gjitha politika të hapësirës së gjerë sociale, politika që lidhen me jetën e njeriu si individ, dhe deri te politikat që lidhen dhe me panimet dhe mbi të cilat është ndërtuar shoqëria njerëzore, jeta e saj, familja, tradita dhe mënyra e eksistencës. Kanë të bëjnë me mbrojtjen e këtyre të vlerave të saj, mënyrës së kompozimit, familjes, burit e gruas, fëmijëve, adoptimit të tyre, nënës dhe babait. Kanë të bëjnë me luftën kundër diskriminimit, duke ju referuar dhe ligjeve tona, kodit të familjes, në nivelit ton të perceptimit. Ka të bëjnë me mbrojtjen e asaj për cilën po flitet shumë në botë, që realisht po rrezikohet, të dinjitetit të pakufishëm, dinjitetit njerëzor, dinjitetit të gruas, dinjitetit të fëmijës, si kolona këto të kundërta ndaj diskriminimit. Dhe për mua, zonja ministre, është një habi e madhe fakti që pikrisht ministria juaj, e cila duhet të dalloj qartë ku prevalojnë teknikat mjekësore, avancimi tyre dhe ku prevalojnë këto parime universale të shoqërisë në tërsi, del publikisht me një material të tillë që vënë në dyshim me negativizëm këto të fundit, duke hedhur për diskutim popullor në thonjza. Ju mund të më përgjigjeni që jemi akoma në fazën e diskutimit, i kemi hedhur në publik për të kërkuar mendimin e opinionit. Kjo më kujton Romën e vjetër, kur romakët mbledheshin në plebishit për të vendosur të gjithë së bashku për zhvillimet e qytetit. Demokraci direkte kjo, por që ju si rilindje përdoni vetëm për të fshehur mbasaj, për të përgatitur opinionet, provokuar përbëma tuaja të ardhshme. Pra, ky diskutim popullor, ashtu si dhe shfaqje butaforike në majën e Bashkisë Tiranës, shprehin një strategji tuajën për të çuar këtë vend drejt një katastrofe sociale, goditjes së gruas, fëmijës, familjes. Në fakt, socministre çështje sociale ju pyes dhe për përmbajtjen e atij mashtrimi me atë martesë të paligjshme homoseksualësh në një sion shtetëror. Sidoqoftë, të kthehemi në fillim të ai material si projekt ligj që keni shpërndar. Shteti nuk mund të shpërndajë asnjëherë kot për shaka të tilla materiale, qoftë në mënyra informale. Ato gjithmonë shprehin një platformë politike, një strategji. Prandaj dëshiroj të dëgjoj nga ju se kush është qëndrimi juaj në lidhje me ato nene të hedhura në publik. Kush është qëndrimi juaj dhe qeverisë suaj ndaj asaj që shpaloset, sepse ato nuk besojnë se janë hedhur si trakt ilegale pa një konsensus së paku të kryeministrit. Janë çështje thelbësore për të sotme dhe të ardhmen të shoqërisë sonë dhe me shumë implikime ligjore, sociale, civile, të drejtash e tjera. Pra unë duhet të di, por dhe publiku që ka reaguar me një ndjeshmëri të madhe negative ndaj tyre, pse janë publikuar, qëllimet, sponsorët. Dhe këtu unë së pari dëshiroj të falenderoj publikun e gjerë, komunitetet fetare, organizatat pro-jetë dhe pro-familje, mediat, për reagimin e tyre të shpejtë dhe të qartë në mbrojtje të familjes, fëmijës, gruas, jetës në vetvete. Pra do të desha të dëgjoja se cili është qëndrimi juaj ndaj uterusit me qira, i cili paraqitet në atë dokument në një konglomerat marrëdhënie shitblerje midis individëve si një formë tregtie e hapur. Gjë që e kthen Shqipërinë në një treg ndërkombëtar trafiqesh organi dhe fetusesh, duke u transformuar në diçka si ferma uterusesh për të prodhuar fëmijë. Ku uterusi, një organ tepër i rëndësishëm biologjik, semplifikohet me një kasafort metalike me brenda vlerat monetare që përfaqësohen nga fetusi. Dhe këtu kemi të bëjmë me një xhiro financiare për rreth 60.000 euro për rast. A nuk ju duket kjo një formë trafiku organesh për cilën janë shumë të interesuar grupe mafioze shqiptare dhe të huaja? A nuk ju duket kjo një formë sklavërie moderne e gruas, goditje rëndë i dinjitetit të saj, diskriminimi thellë për atë, diskriminim kyte për fetusin, që trajtohet si send? A ju kanë informuar se të tilla metode shfryzimit të uterusit, tashmë të dënuara dhe me një rezolut të një shumicë dërmuese të Parlamentit Evropian, krijojnë dëme të mëdha të shëndetit mendor të fëmijës dhe nënës,
Dhe unë kur flasë për nënë, flasë për atë që e mbanë fëmijën 9 muaj në barkë. Ju flisin atë pjesë të ati projekt ligji, në thonjë za anti-jetë dhe anti-familje aji, dhe për ndryshimin e kodin e familjes, për konceptin e birësimi surrogativ, gjë që të qonë në largimin nga fjalet sublime, në negacionin e tyre nga nëna dhe babaj. Zëvëndësinën e tyre me koncepte numerike, gender, bosh, prindi 1, 2, 3, 4. Kjo jap rrugë dhe goditje së konceptit të shenjtë të familjes, një burr, një grua, në martesë, me shpresë fëmijët, si themel i vlerave dhe eksistencës njerëzore, për të shkuar tek familje artificiale, që nuk krijojnë jetë, ato homo, trans e tjera seksuale, prandaj unë sot, në këtë interpelancë, e shikoj të lidhur dhe me kontekstin asaj ngjarje ilegale, mashtruese dhe nul në esencë në majën e bashkisë, gjë për cilën së pari ju si ministre të Qëndrimit Social duhet të reagonit së paku për denoncuar një shkelje ligjore nga një institucion shtetëror. Zonja ministre, fatkesisha çfarë përmban ai material që ju keni shpërndarë që mbushur me plot deformime të thella të principeve qëndrime jo vetëm antifamilie, por dhe antijetë vetë, të cilat aty bashkohen në një dokument të papranueshëm së paku për opozitën. Ju aty më tej vazhdoni të nëpërkëmni fëmijën duke shkuar nga diskriminimi në krim prastar ndaj tyre. Ju kërkoni të nxisni, stimuloni dhe më shumë abortin, kur e shtyn në një mjet vrasje me pasoja të rënda dhe në vendin tonë. Vendosjen atë material dhe e abortit do të thotë se ju e konsideroni atë pjesë të planifikimit familjar, ku në të vërtetë ai dëshmie dështimit planifikimit familjar, ai është kundër të natalitetit. Dhe tash i duat ju pyes, a ju shqetëson rënje drastike natalitetit? Pra nuk do të ishte më mirë të promovonit politikat për stimulimin e ti se ato të stimulimit abortit? Në këta material ju vendosin dhe çështjen e sterilizimit invaziv, kirurgikal, që unë mendoj se nuk duhet të jetë pjesë e politikave të planifikimit familjar. Zonja ministre, është rasti kjo apo lidhet me interesa grupesh? Gjë i do ta shpjegoj më poshtë. Faleminderit. Fjala për zonjën ministre.